cikël 35 vjeçar, që përsëritet 35 vjet. Ta marrë mira ta marrë. Isha 33 vjet. 33 vjeçar. Si unë e shumë të tjerë bashkëmoshatar, që ishim të kryqëzuar dhe u ringjallëm. Me shpresën e një demokracie të një jete më të mirë, më dinjitoze, më njerëzore, më të qytetëruar. Ashtu shpresuam, u ringjallëm, me atë shpresë për kram demokracinë. Inkurajuam demokracinë, votuam për demokracinë. U dyfishova unë dhe bashkëmoshatarët e mi në këtë demokraci që u vu në thonjza. Dhe avazi njëjtë i ciklit të ndrimit të pushteteve, nga të njëjtat figura. Çfarë të them? Edhe thuhet të votojmë për të keqen më të vogël. Çfarë do me thënë kjo? Një jetë të tërë. Të votojmë për të keqen më të vogël. Cila është e keqja më e vogël dhe cila është e keqja më e madhe në jetën shoqërore të njeriut në një vend? Po sa e madhe është e keqja e madhe? Dhe sa larg, dhe sa e vogël është e keqja më e vogël? Nuk ka të keqe më të madhe dhe të keqe më të vogël. E keqja është e keqe. Të votojmë për të mirën. Edhe e mira nuk ka e mirë me madhe, e mirë me vogël. Është e mirë. Kushdo e keqe, e madhe apo e vogël, t'ja lëshoj vendin. Nuk ja lëshon me dëshirë, jo. E mira mundet ta shtyjë e ta largojë këtë të keqe, të madhe dhe të vogël. E po 33 vjeçar isha kur u ringjalla. Unë e bashkëmoshatarët e mi. U dyfishova në moshë. Më punësovi në thonjza demokracia dhe më nxori në pension me dopjo thonjza demokracia. E tani më thonë prapë të përsëritet ky cikël. Do ringjallen prapë. Sa do vete? 100 vjet? U ritëm o njerës, u ritëm. Një jetë kemi. Kurse ata mbetën, sikur t'jenë të klonuar, e do jetoj në 1000 vjet. Të njëjtat fytyra. Sa do të mirë të ishin. Mbaroi cikli. I jetës, i moshës dhe i punës. Del në pension. Si shdola unë, e 10 mirat të tjerë, 100 mirat të tjerë, bashkëmoshatarë të mi. Frymë e re, njerëz të rinj, në mosh, në mendim e në veprim. Për një të ardhme më të mirë. Ndryshe do vërtitemi si kali në lemë, po gjanë kali, se e bën një punë. Kurse ne si kali në lemë, duke shkelur mbi jetën tonë, duke vërtitur dhe shkelur mbi jetën tonë, votoni për më të mirën. Kaq di të them. Nuk dish të them më tepër, sinqerisht nuk dish të them më tepër. Mos votoni për komedianët. Shqipëria nuk ka nevojë për komedi. Shqipëria nuk ka nevojë për tragjedi. Dakord? Gjithë mirat.